Këto janë të Amberit, se besoj se e ka fut këtu. Roz, kërkojmë xhupin gri të Xhibanit. Ça? Xhupin gri të Xhibanit. Jo, jo, s'ke aty, mos të më dha maj, mos të më Jo, nuk të bëj rrëmujë, jo. Atë që mbante Ola vesh sot. Se aty i kanë fut gjitha cigaret. Se mos i tregon, moj. Ç'punë kam unë me cigare s'merrem fare. Pse je mërzit? Jo, s'jam mërzit. Pse je kokoleps kështu? Po laj rrobat e dynjas. Siç e shef. A, këto. Qa pa ti më, do më dy. Jo më. O, Gjeste, s'ta kam qejfin, kam gjithë ditën që laj. O, Gjest, unë të thirra për gjë tjetër. E di, po, s'ki puls, baba. Pse? Qështu, e, ku janë teshat e mia? Qëtu janë teshat e mia? Më ka hek, o vlla. Cila tesha? Që në ku më keni hek teshat? Ali, që Mos të ndalo. Po lëre se do t'i fus, t'i kam palos se duhen fut gjitha për t'u tha. Gjesti, lëri aty do t'i fus unë. Mos mi përzini teshat e mia, mos mi prekni Jo, teshat ishin për ibret zotit lagme. Mos mi prekni mo. Kur, ku janë Gjesti, çfarë senesh? Ai, fal. Lëri se do t'i... Gjesti. Ish, prit, mos mi bë, o Gjesti, ja mos e asaj palosa. Ke, o Gjest, ke vetëm kështu këtu, nuk ke gjë tjetër. Teri, teri, ai ti po shen teri. Po mos mi hidh në tokë, o Gjesti. O Gjesti, flem këtu. Shih, o Gjesti. Gjesti. O Gjest. O Gjest, po shtrihemi këtu, lajmi me këto, qa bën? Është i heki, si komitet. Unë nuk kam parë më palaço fëmi. Palaço, ti je palaço fëmi. U çmenda me këtë njeri. U çmenda. U çmenda. Shiko mos shikon një kështu. Në që? Ti pse s'flet tani? Tani pse s'flet? Që po shef dikë që po hedh gjëra në tokë. Pse s'flet? Flet vetëm kur do ti? Se ja rregulloj unë juve. Ja rregulloj unë juve. Palaço. Burra palaço. Më burra palaço s'kam pa. Të pa ftyrë. Të pa ftyrë. Palaço.